Presidenti serb Aleksandar Vučić ka kërcënuar se do të padis disa media ndërkombëtare që sipas tij po përhapin lajme të rreme për përfshirjen e tij në skandalin e quajtur Sarajevo Safari. Ky term i rënd u ringjall pas raportimeve se prokurorët në Milano kanë hapur një hetim ndaj disa shtetasve italian që dyshohet se kanë paguar shumë të mëdha parash për të marrë pjesë si snajperist fundjavë gjatë rrethimit të Sarajevos, duke shtuar mbi civil gjatë luftës në Bosnjë. Sipas denoncimit të gazetarit italian Ezio Gavazzeni, hetimi përfshin edhe qytetar nga SBA, Kanada dhe Rusia. Raste të tilla, të cilat i kanë dokumentuar edhe media ndërkombëtare, përfshin akuza se individ të huaj paguanin para për të shtënë nga distanca mbi njerëz të pambrojtur, një histori që britanikja The Guardian e ka cilësuar si një nga aspektet më të errta të jetës në rrethim. Vučić është përfshirë në polemik, pasi disa raportime e kanë lidhur direkt me këtë dosje, çka ai e quan gënjeshtër të pastër dhe fushat kundër Serbisë. Në një deklaratë të gjatë, presidenti serb tha se do të angazhojë avokatët më të shtrenjtë në botë, të cilët do t'i paguajnë me sistemin success fee, pra vetëm nëse fitojnë çështjen ndaj mediave si The Guardian dhe Daily Mail. Ai shtoi se nuk do të padis media brenda Serbisë, të cilat i akuzon se kanë shpikur gënjeshtra për 10 vite, por do të përqendrohet te gazetat perëndimore që kanë shumë para. Reagimet në Serbi kanë qenë të forta dhe kryesisht kritike. Profesoresha dhe politikania Biljana Stojković ironizoi se Vučić nuk po e kupton se mediat ndërkombëtare nuk funksionojnë si ato në Serbi, dhe se nuk mund të friksohen me ulërima për brenda vendit. Ajo thekson se hetimi për Sniper Safar duhet të shkojë deri në fund dhe se nëse provohet ndonjë përfshirje e figurave politike të viteve 90, vendimi i drejtësisë duhet jetë i paevitueshëm. Gazetari Nedim Sejdinović shpreh se Vučić me shumë gjas nuk do ta çojë deri në fund paralajmërimin për padi, sepse artikujt e mediave janë të mbështetur në dokumente dhe nuk ka bazë ligjore për akuzë. Sipas tij, presidenti serb po përdor kërcënimet me padi për konsum të brendshëm, ndërsa nëse çështja hapet vërtet në gjykatat ndërkombëtare, rrezikon të hap dosje të vjetra për krimet e së djathtës radikale serbe në vitet 90, përfshir periudhën kur vet Vučić ishte ministër i informimit i Slobodan Miloševićit. Në të njëjtën linjë, Bojan Kostreš, ka lidhja e socialdemokratëve të Vojvodinës, e sheh deklaratën e Vučićit si teatër politik për opinionin vendas, duke shtuar se fakti që media të mëdha ndërkombëtare po raportojnë për këtë histori, do thotë se ka indicie serioze. Sipas tij, Vučić po përpiqet të kontrollojë situatën dhe të shmang humbjen e mëtejshme të mbështetjes publike. Kjo çështje është shumë më e thellë se sa një polemik e radhës mes Vučićit dhe mediave perëndimore. Ajo prek plagët e hapura të luftrave të Ballkanit, çështjen e mosndëshkimit të plot për krimet e së kaluarës dhe rolin e elitave të sotme politike që kanë trashëguar pozicione nga regjimet e viteve 90, shkruan Danas. Nëse hetimi i Milanos ecën përpara dhe nëse këto akuza marrin trajt gjyqësore, Sarajevo Safari mund të kthehet në një nga historitë më të rëndësishme të ridimensionimit të së vërtetës së luftrave në Bosnjë dhe të rolit që disa aktorë politik të sotëm kanë luajtur në to.